Ndryshe në Top Albania Radio. Përshëndetje gjithëve, mirë se vini në programin më të mirë. Qetësohemi God, qetësohemi. Po qetësohemi më të bukur dhe më të mirë që ka pasur në historia e radiove në Shqipëri. Do thoj njerëzit i paska zën vafa këta të dy. Mirë kjo Bjondja, se Bjonde e sapi, po Salsano se kemi respekt. Gjop nga ama. Miq të dashur, ju dum fort edhe vim gjithmonë me energji, me freski, me entuziazëm, se e dim që ne të parët kalojmë mirë me njëri tjetrin, me të ftuarit që kemi, po dhe ju që na shihni e na dëgjoni nga radio, kënaqeni me ne. Ashtu, e di që kam një lloj xhelozie për ty? Pse? Xhelozi në kuptimin jo xhelozi, po një e pasur se të gjithë njerëzit thonë që sa bukur që qesh ajo Elona. Unë gjithmonë kam qenë gjithë jetën time me gjithat. Sa bukur e bën Salsano Elonën për qesh dhe Elona është bukur. Jo. Ti ka lezet në gjukur qesh në radio. Janë bërë dhe në TikTok këto zëra tonë. Del një, kujti unë qatë del andi. Gjithsesi, unë doja të thosha që në këtë verë të nxehtë që ka filluar herët, po gjithsesi do ketë shumë stuhira gjatë verës edhe nxehtësi prap. Në kuptimin e kohës. Po ne nuk pyesim sepse ne kemi gjithmonë në jugun tonë të mrekullueshëm të pushojmë, mos ta përmend fjalën stuhi. Jo, me stuhira të vogla të them. E më ne kështu, ne shi verë. 2-3 orë që kështu gjëra ska këto. Shi verës, shi ngroti dashuris. Sa mirë. Dëgjoj, e fillojmë që fillim me një gëzuar me Estrella Galicia. Cheers! Gëzuar me Estrella Galicia që ka një shije fantastike. Po, bira shumë mirë që vjen nga Premium Distribution. Dhe është bira që duhet pirë këtë verë sepse është fantastike, edhe pa alkool, edhe me alkool, si ta doni. Unë kam 3 muaj pa alkool, 3 muaj e kam shijuar shumë Estrella Galicias dhe më pret gjithë vera me këtë birë se kam vendosur mos pi alkool këtë verë. Se bono 40 vjet. Mirë ke. Edhe unë do vë syzet e Max Optikës dhe do pi birë. Max Optika është zgjedhja ideale për verën, për syzet, për syrin tuaj që të mos keni asnjë problem dhe asnjë dëmtim. Zgjidhni syzet e Max Optika kudo ku ju jetoni ose mund të bëni dhe blerje online, janë deri në 50% ulje dhe për çdo brand të koleksionit të fundit që kërkoni apo shihni tek Tuke ndonjë VIP, ndonjë reklam, e ka Maxi aty. Thjesht porositeni. Ne do kthehemi pas pak edhe do rim gjëre gjatë me të ftuarën sot që s'po e them se Salsano e ka fiksim që unë mos e them që në fillim. Po e di pse? Mos e thuaj fare sepse kur bën ti atë bion tënde të bukur, ka lezet. Po spoti që ka 1-2 ditë që thos. Shkojmë te tata fare dhe kthehemi pas 18-15. Sot do jemi me vajzën e Koço Kokdhimës. Besa Kokdhima! Ndryshe në Top Albania Radio. Jemi sërish bashkë në Top Albania Radio në Ndryshe me Elonën, me Salsanon, edhe po vjen shumë keq që ky sezon po mbaron. Do të thënë nisim ne nga 1 tetori. Mos vjen keq fare se jam kënaqur shumë. Shiko, unë jam çik nostalgjike si njeri. Unë e di. Po me mua do takohesh ti, se po do takojmë ne, do pim bira, do bëjmë shere. Do bëjmë shere ande nga jugu. Nga rrugica qore të ju. Po thosha ka nisur me 23 shtator dhe kur të nis një sezon ti thua deri në qershor tani aty jemi ne. Hikën more zotri, hikën kështu. Hap mbyll syt, hikën. Sa thua mi God. Dhe ka qenë një sezon i bukur, po kemi kohë të bëhemi nostalgjik se nuk është se jemi në fund fare, kemi çdo të marr deri më 30 qershor. Në çdo të marrt në korrik dhe në gusht do ketë best. Ndryshe që do, edhe ne kemi harruar ato të ftuarit të mrekullueshëm që kemi pasur edhe. Bisedat që kemi bërë bashkë. Salsano do më dëgjosh se do të flas për Kanye West. Kanye West. E njeh, Kanye West. Si se njoh Kanye West, edhe mund ta them që është datindjes 77 dhe mbush plot 50 vjeç vitin tjetër. Vitin tjetër, 77-2027. Po Kanye West vjen në Shqipëri, lajmi është publik, ka disa javë që qarkullon. Një artist global, një stadium i ndërtuar Enkas, një natë vetëm më 11 korrik, Kanye West ngjitet në skenën e Eagle Stadium në Tiranë për një super koncert që pritet të tërheqë mijëra fansa nga Shqipëria dhe nga gjithë bota, i njohur për performancat e tij revolucionare dhe hitet që kanë dominuar muzikën për më shumë se 2 dekada. Kanye West premton një eksperiencë që shkon përtej një koncerti tradicional, mos e humbisni mundësinë për të qenë pjesë e një prej eventeve më të mëdha muzikore që ka parë ndonjëherë vendi ynë. Biletat mund t'i blini online në tani. Biletat janë www.ueal.albania.com albania.com shkruat. Ose fizikisht në zyrat e Top Media në Kashar dhe në Arena Center. Siguroni vendin tuaj që tani edhe të bëheni pjesë e historisë e një prej eventeve më të mëdha muzikore. Albania.com
.com, aty blihen biletat. Kur në fakt kur e mora veç që vjen Kanye West në Shqipëri dhe do bëhet ky stadiumi gjigant atje në Kashar, më kujtua sepse dikur kur dëgjoja që vinin këngëtar të njohur Maqedoni për shembull, e thosha po si monk, Maqedonia se I sjellin aty dhe nuk I sjellin këne. Nuk I sjellin këtu, ose në këto rrethina ta afër. Po, edhe unë kam menduar shpesh. Po, e thash, dhe erdhi koha në fakt. Erdhi koha për të ardhur emra të mëdhenj të rëndësishëm. Kjo tregon përveç emrit që ka marrë Shqipëria, përveç po them famës së mirë, për mirë, si një vend I bukur që bën të pushime, po në këtë rast edhe koncerte. Dhe ja ku u bë. Uroj që ky stadiumi të mos prishet pas përfundimit të koncertit dhe të ri aty dhe të ketë gjithmonë evente dhe këto gëzime festatrinore. A ke ndonjë Barsalet me stadium? Me që po flisni për stadiumin. Se ky njeri është vetëm thymë me çaj do. Me çaj do dhe në 2 natës çohet ta tregon. Duaj një Barsalet me stadium. Ishte një stadium, kështu që ishte bërë ishtas për një koncert si Kanye West. Edhe ishin mbushur stadiumi plot. Në jo kaq I madh, po ishte çik më I vogël. Edhe para se fillonte performanca e atij këngëtar që ishte ftuar, del dikush ta duhet ta bëjmë çik atmosferë për këta që bëjnë ato warm-upin, që ngrohin publikun për atmosferë. Edhe tha, doja shumë tha që ti bëj disa pyetje po do përgjigjeni tha me ole. Se ishte në stadium. Po, me entuziazëm, gjithë një zëri, se është atmosferë bukur. Tha, do të pyes kush bën seks çdo ditë bëj ole. Pjesa më shumë se gjysma se 12 ditë. Ole! Shishi. Kush bën një herë një javë seks? Cik më pak. Ole! Kush bën një herë muaj? Pak fare. Ole! Ole! Kush bën një herë vit? Vetëm njëri. Ole! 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 Avash mos bër ditë se një herë vit. Pse po vërtet kaq shumë? Sot kam ditën sa. Po mirë, më mirë. Ti e lona se. Ole, ole, ole. Tarara. Ole. Na more erzin. Jo, po mirë kujtu. Domethënë unë e shkreta, I them një Barsalet me stadiume që po flisnin për stadiumin e madh të Kanye West, eventi artistik fantastik madhështor dhe ky prap ma çon, pulla kuqe, pulla. Po I gjete seksin në stadium dhe aty I gjete. Po çfarë po kështu ishte Barsaleti? Ai kishte ditën e shkreti. Maron të fika. Atë ditë maronte. Nesër dhe do shkonte në shtëpi. Ose që Zot, unë isha në fillim të qershorit në Bologna, në stadiumin e Bologna, se pash koncertin e Metallica, që ishte një eksperiencë jashtëzakonshme. Ishte një eksperiencë fantastike me grupin legjendar që, nuk është se jam fan se e çmendur, kam ato këngët e mia të preferuar si Nothing Else Matters, Turn the Page. Këto pjesën e rockut e hard rockut. Hard rockut jo, nuk ishte e imja. Unë kam qejf të ngjoj vetëm I çerkori 20 minuta, pastaj dua çik pop, dua çik. Imagjinon dot se koncertet e këtij lloji, e këtij zhanri janë bërë kështu masive. Ata e kanë shtëpi koncertin, e kupton dhe shkon në shef edhe për kulturë dhe pa flerë tani. Mos e pyet, ka bërë histori muzikore. Po fantastik. Ako më thashë do ishin kështu me ilaçe tensionin. Ishin pik. Me infermier me vete. Mu merrshin me nga stadiumi. Ole. Po James, po është rreth 71-2 vjeç, më duket po, është aq. Gjithsesi, kthehemi pas orës 18:30 se me ne në studio për të nisur një intervistë gjëre gjate edhe për të folur për muaj, ca vite që po na mungon Besa Kokziva, me thënë të drejtën. Ajo së fundi po shfaqet në intervista edhe po flet me publikun, por Besa në sken. Ka 2 evente të mëdha. Është martuar? Ka publikuar albumin ADN dhe do të sjellë edhe klipet shumë shpejt. Mos u largoni nga ne, Besa Kokzima për herë të parë në ndryshe në Top Albania Radio. Po pëlqen shumë Elona gëzuar. Pa gjithë po pëlqen sot apo jo? More mos ka alkool. Çai ke bër? Jo, nuk ka. Besa ka 0. Flas që më solli kështu. Se si më solli. Çai ke për flowit? Ole. Publicitet. E di ça, një këngë të Kanye West tani pastaj publicitet. Nesër ole.